Përshëndetje miqtë të kanalit Kuko Clock, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali. Sot të nderuar miq na ka vajtur mend për një ëmbëlsirë, maj tundës na ka vajtur. Na ka rënë sheqeri gjakut, në gjak, kështu që na duhet të bëjmë një ëmbëlsirë. Do bëjmë një revani shumë të veçantë, e cila përgatitet jo si revani e zakonshme, por bëhet me miell mise dhe me kos. Tani ingredientët janë këto që ju kam paraqitur. Ju duhet sheqer, duhen 2 gota ujë, në ato që përdorni në shtëpi, me sheqer, ju duhet miell misri, të cilit i kam mjedhur dhe pak fare, shumë pak, një majluge, sot buke, një 3 gota ujë ta përdorni si mas me miell misri, 2 vez, një gotë ujë kos dhe 3 lugë gjelle me gjalp. Fillojmë njëherë me përgatitjen. Gjalpin, që e kemi lëmë pak në temperaturë ambiente që të jetë i punushëm, e hedhim direkt të sheqeri. Ja shtojmë të gjithin. Dhe fillojmë me përzierin. Në fillim do ta do përdorim dorën, sepse me anë të ngrohtësisë të dorës edhe sheqeri fillon e shkrihet mirë. Pastaj do fillojmë me aparatin që kemi për përzierje. Ju mund përdorni edhe ato mjetet elektrike që përdorim për përzierje. E keni më të thjesht punë kështu. Varet si i keni mundësit në përshpira. Filoni deri tani sa të bëhet një mas e një homogjene dhe tjetë e bardhë. Kur është e bardhë, atëre kemi kuptuar që kemi gati. Pasi kemi vazhduar me përzierjen, kemi arritur në këtë lloj trashësie të përzierjes së sheqerit me gjalpin, është momenti të shtojmë vezët. Siç i kemi, edhe vazhdojmë përsëri me përzierjen. Derisa të përhapen mirë në të gjithë masën. Pasi e kemi përzierë dhe vezën që arrin në këtë masë, shtojmë kosin. Edhe vazhdojmë përsëri me përzierjen. Dhe sa të arrijmë masën e një trajtshme. Pasi kemi arritur këtë trashësi, është momenti që të shtojmë miellin. Ja shtojmë të gjithin. Edhe fillojmë përsëri ta përzijmë derisa të arrijmë atë masën perfekte të një trajtshme që na duhet. Do bëhet një trashësi pothuajse si e petullave. Pasi e kemi përzier dhe ka marrë këtë trashësi që mund të shkëputet lehtë nga kjo përzierësje, e kemi gati për ta vendosur në furrë. Fillimisht do marrim një nga këto tavat që mund të keni në shtëpi, e luajmë pak fare me gjalp nga gjitha anët, i hedhim dhe pak mirë. Dhe fillojmë hedhim me një herë në tavë komplet masën tonë. Të gjithën. Pasi kemi edhe të gjithë, e tundim pak kështu që të sheshohet mirë, mos të mbeten këto pjesa të ashpra sipër kur piqet. Ta jemi në furrë me 180 gradë për 40 minuta, 50 minuta maksimumi, e kemi gati. Kan kaluar 40 minuta, shikoni çfarë ngjyre ka marrë revania jonë. E hoqa më njëherë nga furra, e tani do ta lëm të ftohet. Tani është momenti të përgatisim sherbetin, sepse kjo do sherbet. Tani revanin pasi e kemi prerë në këtë lloj forme, kam vendosur unë në këtë prerje në yll, si që thonë. E kemi lënë të ftohet, sherbetin e nxehtë, fillojmë dhe ja hedhim avash avash. Komplet, që të jetë mirë në të gjitha cepat e veta. Që të rregjet mirë revania në sherbetin e vetë. Avash avash, me një kohën tuaj, si unë zitoni ri, dhe një kohë dhe shërbiti që të yjë në këto pjesët e revanis nga të qarat
që të përthithet mirë. E të regjit mirë. Pas ja kemi shtuar, në fund fare do lëm të qetësohet pak, të ftohet, të marrë edhe temperaturën e ambientit dhe mjafton vetëm ta shijoni. Kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju miq. Shumë faleminderit që ndoqët. Siç them gjithmonë, nëse doni të jeni pjesë dhe të suportoni këtë kanal, bëni subscribe, është totalisht falas për ju. Nëse doni bëni like, bëni share, komentoni nëse keni sugjerime apo keni ndonjë ide tjetër. Dhe shihemi përsëri në recetat e radhës. Mirupafshim.